Në strukturën e posaçme, kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, ka vijuar dhe këtë të mërkur marrja në pyetje personave të tjerë të përfshirë në tendrin e ushqimeve të Ministrisë së Mbrojtjes denoncuar nga Partia Demokratike. Gëzim Jaçë, Ajet Maksuti dhe Ervis Feta, të tre antarë të Komisionit të Vlerësimit, kanë dhënë shpjegime në lidhje me procedurën e tendrit dhe përzgjedhjen e firmës maqedonase, ndërsa një ditë më parë u pyetën Ylly Meri, Dafina Meça dhe Adratik Dapaj. Burime nga SPA konfirmojnë se gjatë marrjes në pyetje të gjithë zyrtarët e Ministrisë së Mbrojtjes janë shprehur se procedurat që kanë ndjekur për tenderin kanë qenë korrekte. Në prokurorinë e posaçme janë thirrur për të dhënë shpjegime edhe përfaqësuesit e firmës maqedonase, e cila ka fituar tenderin. Gjithashtu burime nga prokuroria e posaçme nuk kanë përjashtuar mundësinë e thirrjes për të dhënë shpjegime dhe të Ministres së Mbrojtjes Olta Gjaçka. Hetimet për këtë tender nisën pas denoncimit të Partisë Demokratike, e cila akuzon Ministrinë e Mbrojtjes për një tender të paracaktuar, pasi ka përzgjedhur një kompani maqedonase Eurovia, që nuk ishte pjesë në aktivitetin e saj ushqimet, por ishte një kompani kompjuterash, ndërkohë që nga ana e Ministrisë së Mbrojtjes është pretenduar se kompania fituese kishte një larmi aktivitetesh, jo vetëm kompjuterash, por dhe ato ushqimore. Po ashtu Partia Demokratike akuzon se ky tender është bërë me një vlerë 1.5 milion euro, ndërsa Ministria e Mbrojtjes ka sqaruar se shuma është 830.000 euro.